Mirëmëngjesi, shikues të dashur. Si zakonisht çdo mërkurë jemi me rubrikën me këshilla juridike, ashtu siç kemi paralajmëruar edhe javën e kaluar. Këtë javë do vazhdojmë me pjesën e dytë që ta trajtojmë temën të drejtën e pronësisë. Natyrisht që në pjesën e parë kemi trajtuar pjesën e fitimit të drejtës së pronësisë me parashkrim fitues, kurse sot do vazhdojmë me pjesën tjetër të mënyrës se si mund të fitohet të drejta pronësisë. Dhe për të diskutuar këtë temë, e kemi sërish avokatën nga Ferizaj, zonjen Ylka Dashi. Ylka, mirëmëngjesi, mirë se keni ardhur. Mirëmëngjesi edhe për ju nderuar, mirë se u gjeta, faleminderit për ftesën. Faleminderit edhe për juve që keni shprehur dëshmërinë që të mos i mbetemi i borxhe dhe shikuesve cilët na përcjellin vazhdimisht në emisionin tonë. Që para se të vazhdojmë pjesën, edhe një shkurtimisht, kurrizën ligjore të drejtës pronësisë. Shkurtimisht, sepse ne kemi trajtu. Si që kam specifiku edhe javën e kaluar, kurniza ligjore mbi bazën e të cilat do të rregullohet e drejta e pronësis, mënyra fitimit, e gjithë shka tjetër që ka të bëjë me pronësin, dhe më thonë është ligji për pronësin dhe drejta tjera sëndore, mirë po ekzistojnë edhe ligjet e tjera, si që kam specifiku, ligji për trashëgimin, ligji për familjen, ligji me mbardhënje dhe detyrimore, e tjera më varët se në qëfar bazët e dëshiran të afitasht të drejta në pronësis. Kur flasim për drejtën e pronësisë, natyrisht është çështje në aspektin ligjor nuk është delikate, sepse kurniza ligjore e specifikon shumë mirë mënyrën se si rregullohet e drejta e pronësisë. Mirë po, për ata që na ndjekin, edhe njerë, cilat janë ato tri mënyrat e fitimit të drejtës e pronësisë me parashkrimin fitues? Okej, tri kushtet themelore të cilat duhet të plotësohen në mënyrë kolumative për fitimin e drejtës e pronësisë me parashkrim fitues në bazë të posedimit. Kushti parë është që sendi duhet të jetë i paluajtshëm dhe të jetë në qarkullim. Çfarë është sendi i paluajtshëm për... Për që është shpjeguar qytetarëve. Sendi i paluajtshëm është gjithçka që nuk mund të lëviz, më anë se cilës dhe të të nuk i humbet forma. Sendi i paluajtshëm së mund të lëviz, gjithçka që është... Oka shpia, banesa... Gjithçka që është engulitur për toke, konsiderohet sendi i paluajtshëm. Do me thonë, mund të themi janë bimët, mund të themi janë ndërtesat, shtëpit, e tjerë. Gjithçka që është engulitur për tokën dhe që nuk mund të lëviz pa i humbur forma apo përmbajtja. Naturisht ju cilët për në ndeshni, naturisht që mund në atyri në telefon, për qëfar do qështje që keni problem ligjor, keni nevoj për këshila, në thërisni në telefon, ose në shkruni në Viber në numrin cili përshfaqet në ekran, në dhe në numrin 048-44-66-00, shvizohen në mundësin sa e kemi avokatën këtu që të mërë një këshilën juridike, të kurseni pak mjetë, ose edhe kohë natyrisht që nëse keni problem të mos i drejtoni avokatit përdej sa i kemi avokatin e zyre. Po, atër vazhdojmë të kjo pjesa e formave. Se potencova dhe të të kushti parë që duhet të plëtsohet të kësendet e paluqme, ashtu si që specifikova, duhet jetë sendi i paluqme dhe në qarkullem. Qka nën kuptën kjo për t'ja elaboru gjithë qytetarve me kuptu, sendi duhet këtë identitet dhe duhet jetë i qarkullushëm. Nën kupton që në momentin që ti paraqet një padi për fitimin e të drejtës së pronësisë në bazë të parashkrimit fitues, ajo e drejtë duhet të jetë regjistruar në regjistrin për të drejtat në pronën e paluajtshme. Do të thotë dikush duhet këtë identitet, duhet jetë emri dhe mbiemri që toka është në emër të atij personit. Pastaj ky tjetri do të thotë pretendon ta fiton të drejtën e pronësisë për arsye se 20 vjet është për kujdes për atë pronë dhe s'ka pasur kundërshtime nga pronari dhe i njëjti nuk e ka kuptuar që nuk është pronar i parcelës mbi të cilën tash po pretendon ta fitojë të drejtën. Derisa sa i përket kushtit dytë që duhet të plotësohet patjetër përfitimin e drejtës së pronësisë mbi këtë bazë është mirëbesimi, që nuk kupton personi me një punë juridike, do të thotë me kompenzim, ka ble një pronë dhe gjithmonë ka mendu që është e ti. Asnjëherë do të thotë nuk ka mendu që e njëjta pronë mund të jetë e dikujt tjetër. Do të thotë,
apo në rrethonat e tjera, nga rrethonat e arsyeshme nuk ka mundur ta di që pronën që e posedon nuk mund tjetë i ti. Dhe thot mi besimi është një supozim, derisa nuk vërtetohet e kundërta që sendin të cilin e kam mbajt për 20 vjet nuk i takon ati. Kjo nuk kupton mirë besim. Dhe si dhe kushti tjetër që duhet plotësohet për fitimin e drejtës së pronësisë mbi këtë bazë, është që të kaloj periudha kohore që e specifikon ligji për fitimin e të drejtës së pronësisë. Do të thotë, duhet jetë e vazhdueshëm dhe i pandërprer posedimi për personin që pretendon mbi këtë drejtë. E sa është koha kohore? Koha mbi sendin e palojshëm, kur e drejta e tillë nuk është regjistruar, ligji për pronësin dhe drejta tjera sendore e periudhe 20 vjaç. Do më thamë, pe momentet kër është fut në posedim, e deri në kalimin e ditës fundit prej datës që është fut në posedim, do të thotë që t'ja një ligji këtë drejtë është periudha 20 vjaçare. Ndërsa, nëse të drejtën e ka regjistru, si posedues duhet të kaloj periudha kohore 10 vjaçare. E tashi... Natyrisht në termin juridik kemi ka dallime shumë dha mirë, po të qytetarët e kanë paksa them kështu problematike dhe mund të jetë ngatërresë kjo termi posedim, termi shfrytëzim. Flasim me që e përmendet posedimin. Çka është posedimi? Çka nuk kuptoj me termin posedim? Vetë termi posedim nuk kupton ushtrimin e pushtetit faktik. Që nuk kupton, i njëti që ndron në një shtëpi e ka vetëm pushtetin faktik. Do më thonë e drejta ti nuk është regjistrua si pronar i asoj shtëpije, pronar i leqëm, apo i asoj paluqëmërie. Kjo nuk kupton do thotë që e ki vetëm pushtetin faktik dhe jo juridik, do thotë tjetë e drejta e regjistrume. Mirë po, duke posur për bashkë se pushtetin faktik është një mënyrë për të ardhur deri tek fitimi i drejtës së pronësisë, e potencova që duhet kaloj afati kohor dhe nga pushteti faktik kalohet edhe tek pushteti juridik ku ligji do të thotë janë ex lege të drejtën për me regjistru këtë paluqëmëri. Mirë, këtë situatë në praktik ka shumë probleme. Supozojmë, sepse duke pas parasysh që një numër i konsiderueshëm i qytetarëve nuk e kanë bërë bartje në pronësisë ose nuk e nëse kanë bërë marrëdhënie kontraktuale vetëm e kanë bërë me mbi bazën e mirëbesimit dhe realisht ka qenë posedues ose them kështu por jo pronar faktik i asaj prona apo i asaj pasurie. Dhe me kohë ka kalu dhe pronari i ligjshëm ka vdekë dhe kanë ardhur gjeneratat e reja dhe në praktik këtu shfaqen do të thotë probleme për shkak se e para nëse një kontratë është bërë me marrëveshje ose me mirëbesim marrëveshje verbale personat cilët kanë bërë marrëdhënie kontraktuale nuk janë gjallë tash i ballafaqohen trashëgimtarët e tyre. Në praktik si zgjidhet ky problem? Kam mjaft raste në praktik të cilat edhe i përfaqësoj vetë në cilësinë e avokatës, do të thotë që persona të ndryshëm në të kaluarën do të thotë e kanë jap pronën në bazë të një bisede të lirë që nuk kupton shitësi e ka dërzu pronën në posedim të blerësit dhe blerësi për atë pronë që ka marrë në posedim ka pagu një çmim të caktuar. Që për 20 vite nuk ka qenë në mes të dy palëve kontraktuese, edhe mes shitësit, edhe mes blerësit, nuk ka pasur konflikt lidhur me posedimin apo të drejtën e pronësisë. Mirë po, pasi të kaloi 20 vite, tash qytetarët edhe kanë marrë informacion edhe gjithë se cili e gëzon të drejtën që pronën që e ka blerë të figuron në emër të tij. Edhe në këto raste, gjykata po vepron mjaft mirë, sepse po kemi dëshmitar, pavarësisht që po ekzistojnë vetëm marrëveshjet gojore, dhe nuk po kemi një kontratë të formalizuar për bartjen e pronësisë, edhe që qytetarët e tillë po fitojnë rastet, edhe pse po zgjat një periudhë 3-4 vjet, siç e kam specifikuar edhe herën e kaluar, mirë po ekziston e drejta e fitimit të drejtës së pronësisë. Edhe po më çudit një fakt, do më thonë për raste që i shëm praktik se nuk e kontestojnë, edhe nëse do më thonë trashëgimtarët kanë informacion që... Për rastin ma ekstrem, në raste kur e, do të thotë, e kontestojnë atë marveshjen verbalit... Nëse e kontestojnë, se ka raste dhe kur e kontestojnë... Në këto situata ka, është ajo problemi ma i malë, sepse
Kemi të bëjmë, sidomos me çështje pasurore, do thotë me prona, shtëpia, toka. Ose rritet edhe vlera, pastaj rriten edhe interesa. Interesi ndryshon edhe bindja pastaj, sepse në këto situata ka, do thotë të shtojmë. Ka kontest, tamam. Ka kontest, mirë, po është shumë problem që dëshmohet që pala cila pretendon që prindi i tij ka ble atë pronë me mirë besim, por që nuk e ka bë bartjen në aspektin procedural ligjor në emrin e tij, është pronë e tij. Për këtë arsye e nderuam e specifikova që posedimi është një formë për fitimin e të drejtës së pronësisë. Në këto raste, edhe pse kemi kontest, edhe kemi probleme, personi që në 20 vjet e ka pasur posedim, edhe trashëgimtarët, nëse kundërshtojmë prap ligjit, tash ex lege, janë një të drejtën e posedusit. Sepse për një pronë të tillë, do të thotë ka pagu çmimin, është me mirë besim, është e ligjshme edhe e fiton të drejtën. Edhe arrin me dëshmu përmes dëshmitarëve, do të thonë përderisa 20 vjet e ka pasur pushtetin faktik, ka qenë publike për një numër të konsiderueshëm të rrethit që i njëjti 20 vjet e ka pasur posedim. Edhe në këtë mënyrë arrihet më vërtetuar drejta e tij. Po e diskutoj këtë çështje për shkak se shumë probleme ose them vepra penale rrjedhin pikrisht nga konflikte që kanë bënë me drejtën pronësore. Do të thotë me aspektin procedurës kontestimore për shkak se të dy palët pretendojnë që janë pronarë të ose kanë të drejtën e fitimit të drejtës së pronësisë mbi pronën e caktuar dhe fillojnë konfliktet. Fatkesisht disa raste shkojnë edhe më në ekstrem ku ka edhe vrasje në situata të tilla. Prandaj, cila do të ishte mënyra më e mirë që të zgjidhë kjo ky problem? Natyrisht mënyra më mirë do ishte që kishte marrëveshje mirë, po në rasti kur ka palët janë në konflikt për të fituar të drejtën mbi pronën e caktuar. Cila do të ishte, çka do duhej një qytetar të ofroj për dëshmi, për pas asaj deklaratës cilën e jep edhe dëshmitarve, a duhet të ofroj edhe në ndonjë dëshmi tjetër që potencialisht mund të jetë provë që e ka të drejtën ose mund të fitoj të drejtën e pronësisë mbi pronën e caktuar. Po tash përderisa s'ka një marrëveshje formale ose një marrëveshje të thjeshtë të shkruar mes shitësit edhe blerësit, ai mundet me arritë me argumentu përveç dëshmitarëve edhe me qëndrimin në atë shtëpi për 20 vjet, do të thonë përmes personave të tjerë që e kanë pasur. Po këtu përfundon ajo pjesa e drejtës së posedimit, apo pushon. Po. Dhe vazhdon pjesa tjetër e fitimit drejtës së pronësisë. Po. Mirë, në lidhje me këtë me temën që po diskutojmë, si zakonisht ne i marrim edhe mendimet e qytetarëve se çfarë mendojnë qytetarët si mund të realizojnë të drejtën e tyre të pronësisë, do i shohim pjesën e opinioneve të qytetarëve dhe kthehemi sërish vazhdojmë aty ku kemi mbetë. Nëse ka diçka për t'ju përgjigjur dhe për të shtuar, natyrisht se përgjigjem këtë pyetje pasi ta shohim me çfarë ka. Atëherë regjia, nëse i kemi boksat gati. Vallahi, si mos gjykotës, nuk e di. Po në përmes gjykotës do të më lenu dhe më shkuë më me zirë dhe problem, përshamë që atë kishë problem në shka, me stafën e vladin lau këtë mbotrëve që këtu më me menje mojë. Për avokotin kam pytje vetëm me gro drejtsis edhe më shku mare mirë, e mi zirë problemin sa ma mirë e ma korekt, e ju me dëllavere, me fojtë, me rrani, me dëllavere, nuk shumë. Me pos dokumentat në regull, do me thonë, me apliku në komu, edhe me pos dokumentacionin që i takën me katastrë, me prunë. Po
duhet në bazë rregullore në fuqi, legjislacioni, me aplikuar një këshir dokumentacioni. Krejtë të bëhen përmes gjykate, tjetër nuk di, veç përmes gjykate, aja ka qatë punë. Jutë, avokatin dhe marë në ato qashtin juridike, tjetër di që më thamë. Se dhe jo dhe? Së po di qyshë brëmë e thamë. Jo, provokotin veç mirë, ne të vazhda qashtë që shokonë. Atar i pam edhe mendimet e qytetarve, disa se kishin idejnë, disa thonin që përmes gjykate, natyrisht që gjykata është mjeti i fundit juridik. Tja u spjegojmë që të mos ngelim bërë qytetarve, që letë janë forma tjera që me evitu gjykatën që të realizohet e drejta përëndësisë. Format e tjera... Ju e përmendet, pak a shumë, po... Kur një drejt nuk arrin të realizohet në njërë vullnetare, mjetë i fundit është padia, të me thonë që përmes gjykatës të realizosh drejtën, të me thonë në mënyrë jo vullnetare. Je i detyrum për me praqit një padi, sepse pala tjetër, edhe pse e dhe që ta kënë e drejta, nuk ta njetë të drejtën. Pra ndaj po të përgjigjem edhe në pytjen që e parashtrove, që ishte para se mi ndëgju qytetarët, momentin që ti ishtë qëtësum si pronar faktik nga pronari juridik dhe të drejten që ka të regjistruar, ti të drejten tënde mund të realizosh prapë përmes rrugës gjyqësore dhe të paraqitë shpadi për pengim posedim, e që afati kohor është 30 dit, dhe nëse kalon afati një vjeqar, atër e kërkesa jote nuk mund të realizohet tutje, sepse legislacioni ka parapar vetëm këtë afat. A mund vetë dhe poshtu dhe padi për njojën e drejtës prëndësis? Po. Njëjtën ko, pengim posedim... Mund të kërkosh me bazë juridike vërtetimit të drejtës... Kur bat për pengim posedim, cilat raste edhe në cilat raste bat për njojën e drejtës e prëndësis. Ta shimë me që... Po e trajtojnë ki... Sëpse janë paka shumë të njajshme mirë, po ka një dalim të këto. Po, ka një dalim. Sa i përket vërtetimit drejtës e prëndësis me posedim, të tëtë me parashkrim fitues, paraqitën mbi këtë bazë. Në tëtë, ka kalu 20 vjetë, i referosh bazës, mirë po gjykata asë njëherë nuk është i lidhur për bazën, edhe nëse një qytetar nuk e ka qëllu bazën e vërtet, gjykata mund të ndryshoj bazën e padis në bi bazën e sëcilës dhe tëtë. Po, pas taj diri në fazën e fundit mund të kërkoj precizimin e padis, ndryshojt baza, po baza du tjetë e vërtet të tëtë në bi bazën e qësaj që ti pretendon të afitasht të drejten. Dërse saj përket pengim posedimit është diçka tjetër. Këtu gjykata nuk referohet se kujti ta kënë e drejta, për vetëm vërtetan se kush e ka posur pushtetin e fundit faktik. Të tëtë, nuk në momentin që apaqat padim për pengim posedim, ti vetëm kërkën të vërtetot kush është poseduesi i fundit dhe t'i kthehet e drejta që mënyrë të kundërleshëm është trazuar apo është shqetsuar nga pronari i vërtet apo nga dikush tjetër. Mirë, po në këtë padi nuk mund të kërkosh dëmsh problem apo të paraqitësh kërkesat e tjera, përveç dhe të të kthimit të posedimet. Mirë, të shi, ne i përmendëm edhe afatet ligjore. Cili është afati kohor për të kërkuar një mbrojtje ligjore se përket vërtetimit e drejtës e prëndësis? Cili është afati kohor? Kohor, thash 20 vjetë që dhe 10 vjetë momentin që e drejta është të regjistruar si posedus. Po i këthemi pra pjesës praktike ku qytetarët gjithmonë balafaqohen. Në më thonë, kur flasim për drejtën e prëndësis, sidomos me kove të fundit kemi të bëjmë pas luftes. Njerëzit kanë ble prona, kanë ble banesa, kanë ble toka,
por që gjithmonë mbi bazën asaj që jam pronari ligjshëm, ka pas mungese dokumentacioneve, për shkak se pjesa më e madhe dokumentacioneve, sidomos atyre katastrale, kanë qenë në Serbi, derisa janë kthy kopjet atyre. Nga ona tjetër në procese gjysore kemi një situatë ku ofron dokumentet originale cilët qytetarë shkojnë në nxjerrin në qoftë edhe në Serbi, në për regjistrat katastrale atje, originale. Nga ona tjetër në procese gjysore kemi dy, them kështu, dy situata ku të dy personat cilët pretendojnë të drejtën mbi atë pronë, kanë dokumente valide. Cili dokument do të duhet mirët për bazë, është më shumë çështje teknike kjo, mirë po teknike që ka shumë rëndësi, ka shumë peshë në procesin gjyqësor. Cili dokument do të duhet të mirët për bazë? Atëherë në këto raste do të thotë kemi të drejtën e supozuar, që dy persona pretendojnë mbi një të drejtë supozuar se kanë të drejtën e pronësisë, kjo ndryshe quhet padia publicione, do të thotë që qytetarët duhet të referohen kësaj padie për me kërku të drejtën, mirë po e drejta konsideroj se duhet i takoj ati i cili ka barë sendore, do të thotë mbi atë drejtë që i takon. Edhe gjykata gjithmonë janë një, do të thonë, ai që ka një barë sendore, edhe ai që ka pushtetin e fundit, do të thonë faktik. Këto janë dy rrethana që gjykata ka më shumë konsiderat se sa ai i cili nuk e ka pushtetin faktik. Kthemi te gjithmonë tash po i referohemi rasteve praktike. Kur një pasuri shitet, një pronë shitet, edhe ka pas raste kur e njëjta pronë ju jo shit 2-3 personave. Çka ndodh në këto situata? Është shit nga ju pronari? Është shit nga pronari, ka marrë mjetë. Nuk e ka kalu të drejtën të personi. Nuk e ka kalu të drejtën pronësore të personi. Dhe blirë si parë, ka marrë rolin e shitësit dhe ka tjetër su dhe thotë pronën të një person tjetër. Unë në këtë rast konsideroj që nëse marveshja e lidhur me shitësit parë dhe blirësit parë nuk ka arrit të ekzekutohet, në kuptonë kur blirësi nuk ka arrit në kohën të kam specifiku të dërzoj të hollat për atë që janë marrë vesh, atëherë kontesti është brenda këtyre dy persona. Por që pasojat i banë personi tretë që e ka bli. Pasta kemi personin e tretë, kemi personin e katër, mirë po fillimisht konsideroj se problemet duhet zgjidhet brenda dy persona. Sepse... Po, zoj, unë jam personi tretë. Po. Edhe... kemi banë një kontratë, të e kam bërë pagesën, edhe po du me fitu drejtën e pronësisë mbi bazën që kemi bërë kontratën. Por që ju nuk keni pronar i ligjshëm i asaj prone, për shkak se e keni marrë, e keni blenë nga një person prapë tjetër, i cili nuk ja u ka bërë bartjen. Kush e merr barën e përgjegjësi, sepse materialisht dëmtohëm. Të gjithë. Dëmtohëm materialisht, dhe nëse nuk arri në asnjë formë ta fitoj drejtën e pronësisë mbi atë pronë, atër kush duhet të mi kompenzoj? Ti duhet paraqesë shpadi për pasurim të pabazë, për drejsa i njëjtë nuk është në gjendje do të thotë ta përkthej tokën, ta regjistroj namën tëndin, ti duhet të kërkosh do të thotë kthimin e të holla, që nuk kupton i njëjti është pasuru pa bo, sepse nuk ka arritur do të thotë ta ekzekutoj marrveshjen. Do thotë ta bëj. I njëjti refuzon të kthej tokën. Ti duhet ta vërtetosh, është gjykata që e detyron. Nëse ti keni marrveshje, qoftë formale apo jo formale, ku vërtetohet që apo e ka pohu borxhin në bazë të një mesazhi telefonik apo në prezencën e dikujt dhe ti arrin me vërtetu, kuptohet që paret i ke dhënë për pronën që ke dashur të bartët në emën tëndin, edhe pruna nuk për bartët, sepse njëta është regjistruar në emër të dikujt tjetër, dhe ju nga personi që ti e ke ble, atëherë e vetmja detyr është me paraqit padi për pasurim të pabazët këthin të njëta të holla. Mi po kemi edhe raste ku kemi edhe mashtrem. Pikrisht tu desha dalë, sepse këtu, a mund tjetë edhe mashtrim? Po, shumicën e rasteve kemi mashtrime. Bi bazën e mashtrimit, kjo para që të vepër penale. Po, atëherë ku kemi mashtrime, si cili qytetar duhet referohet fillimisht
policisë së Republikës së Kosovës, cilin stacion i cili gjendet më afër, ta paraqet pretendimin e tij, do të thotë paraqet kallëzim penal, pastaj policia përpilon kallëzimin penal, e dërzon në prokuri dhe prokuria merret me hetimin e rastit e kështu me radhë. Mirë, ne i përmendëm ju tërthore si përmendet disa llojet padive, po cilat janë llojet e padive cilat mund parashtrohen për të fituar drejtën e pronësisë? Kemi padinë revendikimit, kemi padinë publicione, edhe kemi padinë negatore. E tash flasim për se cilin veç e veç, edhe të lutëm ta evitojmë termin ligjor për shkak se po komunikojmë me publikun. Okej, kjo lloj padie, padia revendikimit është padi që paraqitet nga pronari, jo posedues, kundër drejt pronarit, jo posedues. Që nuk kupton që ai i cili e kon posedim, paraqet padi kundër drejt pronarit, do të thonë që nuk është posedues. Edhe kërkon ta vërtetoj të drejtën që është posedues faktik dhe dëshiron një kose që nga posedimi faktik të kalon në posedimin e leqëm, do të të drejta ti tjetë regjistrume. Do të thotë kemi kontest në mes të dy persona, njëri që ka posedimin, tjetëri ka pushtetin juridik. Ta shvarët se gjukata cilit janë ja, cili arrin të vërtetën që me të vërtetën. Si do duhen këtë situatë veprën dhe gjukata, nëse ka posedimin, është posedues faktik i pronës, i plëson gjitha ato kriteret cilët sa po i spjeguat, si do duhet gjukatat vendoste? Ose nëse nuk i ka plëcuat kriterin, së pozojmë i ka 18 vjetë, se plëcon kriterin a fatin kohor për 20 vjetë. Atëherë në këtë rast, gjukatat duhet të ahedhë poshtë padin, momentin që arrin gjatë proceset me vërtetu që nuk i ka mbush 20 vjetë, atëherë dhe nuk ka që ka me vërtetu këto, thjesht e hedhë poshtë padin, sepse mungon interesi juridik, sepse i njëti dhe të thëtë pronari jo posedus, e ka pushtetin juridik dhe gjukata me gjykim, nëse nuk e hedhë poshtë padin, nëse ka dhe pushtetin faktik e kam fjallën për pronarin e leqëm, atëherë me gjykim posedusin para prak dhe të të largon nga prona dhe e vë në posedim pra pronarin e leqëm në bibazën e të cilit dhe të figuran paluqëmëria. Mirë, lloji dytë i padisë ishte? Lloji dytë i padisë është padia publicione. Padia publicione paraqitet kur ekziston kontesti mes dy personave, që nuk kupton rreth posedimit të sendit, mirë po asnjëri nuk arrin ta vërtetoj se cili e ka të drejtën e pronësisë, atë që specifikova paraprakisht. Edhe në këtë rast është gjykata kanë konsiderat dhe duhet t'ia jetë të drejtën personit i cili e ka pushtetin e fundit faktik, do thotë rreth posedimit. Mirë, ne jemi shumë afër përfundimit. Çka i kishit ofruar, çka i kishit këshilluar qytetarëve cilët kanë probleme me vërtetimin e drejtës së pronësisë? Si do të mund dhe ku do të mund të orientoheshin në mënyrë që të zgjidhin këto probleme? Gjithë qytetarëve, përderisa jemi në shekullin 21 dhe mediat japin informacione çdo ditë, qoftë rreth pronësisë, qoftë rreth të drejtave të tjera të cilat çdo qytetar dëshiron të fitoj, thjesht të interesohen edhe të realizojnë të drejtën e tyre në mënyrë ligjore dhe duke mos kërkuar të realizojnë drejtën e tyre në mënyra jo të tjera. Për këtë arsye duhet kontaktojnë avokatë të ndryshëm, të cilët të thotë kanë shkollimin për katës qoftë lidhur me fitimin e drejtës. Nëse kanë mundësi me pagu avokatin, si mund ta zgjidhin këtë problem? Se ka njerëz që vërtet nuk janë gjendje të mirë ekonomike. Ekziston ndihma juridike falas, do të thotë që secila gjykatë e Republikës së Kosovës brenda sistemit ekziston një zyre, do të thotë ku ofrohet ndihma juridike falas, të shkojnë tek zyra për ndihmë juridike falas, ta prezantojnë do të thotë çështjen mbi bazën e secilës do të thotë pretendojnë të drejtë dhe besoj që kjo qendër i informon për të drejtat e tyre dhe i ndihmon në realizimin e drejtave të tyre. Sepse të gjithë avokatët janë të regjistruar të ndihma juridike falas dhe secili avokat kontaktohet nga vetë gjykata për të ndihmu personin në fjallë. Mirë, atër, ne kaq kishim kohën për të trajtuar këtë temë, po shpresoj që kemi përmbledh gjithë pjesën atë që ka është dashur të thuhet. Unë të falenderoj shumë për kohën
që ke qëtë, jeni pjesë e rubrikës me këshilla juridike. Faleminderit shumë. Faleminderit për juve, faleminderit gjithë atyre që kanë pasur kohë të na dëgjojnë dhe të marrin sa do pak këshilla nga ana ime. Faleminderit dhe shihemi herave të tjera. Faleminderit shumë. Atër shikues të dashur, ne kaq kishim për sot, kështu që natyrisht ne do shikimi sërish deri në javën tjetër. Javën tjetër do trajtojmë një temë tjetër. Natyrisht po futemi në pjesën e javës për mbrojtjen luftës kundër dhunës në bazat gjinore. Do flasim pikrisht për këtë temë. Deri atëherë ju urojmë javë të mbarë dhe mirë u takofshin.